Një vizit në Kroaci me ftesë të homologut të saj Zoran Milanović. Osmani po merr pjesë në organizimin tradicional Sinjska Alka në patronatin e presidentit kroat. Sinjska Alka është manifestim i cili nderon sakrificën dhe trimrinë e ushtarëve kroat në mbrojtje të adeut. Lidhur me vizitën e të parës së shtetit Kosovës, portali kroatindex.hr raportoi se presidentja Osmani në Sinj ka mbritur me helikoptere Black Hawk. Ajo në këtë vizitë shoqërohet nga bashkëshorti i saj, zotriu i parë, Prindon Sadriu.